vetë ngjasonte me një ditë korriku apo jo, të gjithë ju drejtuan plazheve, ndërkohë që sipas parashikimeve, ato që shohim të gjithë edhe përmes një celulari thjesht, duket se do të markthes moti. Si janë informacionet? Atëherë në fakt ne kemi kaluar një kujtim të gjithëve, një kujtim të temperatura të gjithëve dhe grad, mund ta them që kjo konsiderohet si një valë e nxehtë. Edhe pse nuk ka pasur vlera le të themi konsiderohet valë e nxehtë për shkak të 33 gradë, janë temperatura shumë të larta për periudhën. Megjithatë, sot kemi mbetur ende me temperatura të larta, ku maksimalja do shkojë 29 gradë. Na ndryshimi nuk është vetëm në tablone në pardone të së rejshjeve, parashikohet që nesër të kemi vranësira dhe graduatisht pas vitet të kemi shtim të vranësirave, do kemi rejshjeve të njësi në të rinjë dhe pas dhe të shtim të rinjë dhe të do kemi zona dhe të dhe të njëmore dhe beshe, dita e më kur, me rejshjë në konstrën të avash, me shtëri të potatire, një ashtu më do të kemi shumë të më kurë në vrënë, do kemi dhe një më të pasë të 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 duke sjellë ndryshim të situatës, duke sjellë ndonjë të temperaturë në mëngjesin e të njëjtës dhe të premtes, temperaturat shkojnë edhe minus 1 grad, që do thotë është janë temperaturat dimri, dhe ndërkohë kemi rishfaqjen e dëborës në zonat veriore dhe verilindore, dhe temperaturat maksimale përgjatë nga e njëjtja dhe deri në fundjavë 20-21 grad. Një ndryshim kolosal krahasuar me çfarë kemi përjetuar, që do të thotë nga ditë vere, ne kaloj me njëherë në nuanca dimri. Në fakt është bërë një parashikim që pjesa e 2 e prillit të jetë e pashëndrueshme, do jetë me prezencë të rreshjeve dhe relativisht shumë më e freskët krahasuar me çfarë kemi përjetuar në 15 ditën e parë. Pra, mund të themi se na gënjeu moti të paktën për 2 ditë, por nga ana tjetër do kemi rënje drastike të temperaturave. Do të kemi përsëri një ngritje tyre pas fundjavës apo është herët për të thënë kjo? Jo, në fakt është bërë një parashikim, do më thënë, mund të themë që brënda kësa jave sot ditë vere, e marta e mërkura ditë pranë vere, temperatura 24 dhe reshje shiu, e entja e premtja përshir fundjavën nuanca dimri ku termometri 20 grad, ka një rritje të dielën dhe java e fundit do të risjel një rritje të temperaturave, nuk do të themi ditë vere, po dijen ditë tipike pranë vere, pra gjithë termometri në 25 apo 26 grad. Mund të themë që nuk është krejtësisht një surpriz për ne, ishte parashikuar që ta kishim një episod me nuanca dimri për gjatë kësaj pranë vere dhe është pikërisht të enten, të premten dhe të shtunën, ku temperaturat minimale të mëngjesit do t'jen tipike dimri, minus 1 grad janë temperatura shkurti, edhe pse jemi në prill. Ndërko maksimalit janë pak më të ulta krahasuar me qëfar duhet t'jen. Me gjitha të, nëse i krahasojmë me qëfar kemi përjetuar për gjatë 2 javët e parë, një na duket një ndryshim drastik, se nga 30 dhe mbi 30 do t'jemi rreth vlerës 20-21. Parametri erës problematik kryesisht të mërkurën, edhe në fundjavë gjithashtu, her pasherë do ketë stuk jere, për shkak se kemi dhe këtë ndryshimin e masave ajrore, largohet masa afrikane nga e gjithë Europa jugore dhe kryesisht Ballkani, duke bërë Kosova, Malizi, Maqedonia e Veriut, Greqia, Turqia dhe gjithë zona e Europës juglindore të ketë një ndryshim kolosal, përsa i përket tablos termike, do kemi reshje, do kemi dobore në disa zona, krejt ndryshe ku e gjithë Europa jugore ka qenë me diell dhe plazhi ka nisur në fakt, ka nisur më herët. Faleminderit Lajda për informacionet. Faleminderoj domosdoshmërisht.